Po komandanti i përgjithshëm i UÇK-s kush ka qenë sipas teje, Mus? Me letra, do me thonë letra dihet që ka qenë pas vdekjes së komandantit legjendar Adem Jashari ka qenë komandant Azem Syla. Unë e kom dëgju, kom dëgju, Po. Jem kanë n'zyre t'Azem Sylës, kur e kanë bon qëtë farë skandalin Burrel. Po e ki edhe një rrëfim që ku thu, e kom dëgju të shoh të Jashar. E kom thonë rrëfimin, ja, janë ardhë e kanë prish ushtrinë. Kush? Jenë ardhë njerëz caktum. Une jem konë për me mbrojt Ilmi Kodrën, jem konë, unë e di që kum fol, kishin pa thonë, Musa ka fol të vërtet e kështu. Është shumë e vërtet. Jem shku se Ilmi Kodra më ka thonë, ajo dek është rahmet tash. U konë burrë i mirë. Më ka thonë, apo vjen Musë në Tiranë një mëm, se po tutna shka po den me m'ba. Mu më ka thonë. Edhe jem shku me mbrojt, me i kallzu se kjo burrë i mirë. Orë me çike, ka po çike 17 vjeçare, ja ka pas emnin Gjevë. O konë çike mirë, o konë njësi tonin. Edhe çka i tha? Edhe u rohinja në zyre e shaj Azem Syla. Kan? Ilmi Kodrën. Pse? Po s'di që i theke, në zyre në isha unë për jashtë, të e shajt, na ishim së ku që të ti me shajt në zyre. Të një im hi unë me dhonë intervistën për ta. Urnë, tha djali mirë, Azem Syla o gjalla, e nëjnë e din. Tha urnë djali mirë, tha shumë një marë për Amerike. Me luftu, je marë në Burrel, u bon që kë kesh përdorim. Tha, Ilmi Kodra, tha o ka lyp me ikë mu kthy në Gjermani. Tha o ka ju tradhton juve. Ti tha shko e këshyrë lufto, e mos u me me ta, delëm jashta. Domethonë ka qitë jashtë, se s'ka bo dëshmia jeme punë. Unë nuk kom ka qik me hi mu marrë me ta, se s'm'intereson puna tyne. Unë e kom lyp varianta A ka qenë e vërtet ajo që ka thonë Azemi? A ka qenë e vërtet sipas teje? Kush? Ajo që ka thonë komandant. Po Ilmina? Po. S'di unë se kum njoft Ilmin. Unë veç e kum njoft se e kum pa me sy. Po ta vesh me ta vesh me Kobrën? Unë s'kum pas mundësi me ditë. Kush ka qenë komandanti i përgjithshëm sipas juve? Komandanti i përgjithshëm i jemi ka qenë Ahmet Krasniqi, pastaj ka qenë Halil Bicaj, edhe në zonat operative të luftës, si njësi 98-ën, kum pas disa komandant, kum pas Skënderi që tash s'po më kujtohet mbiemri po, e fshatit Mrasor njësiti Hekuri, Skënderin, e kum pas, pastaj, jo, jo, ai ka qenë një Skënder i Mrasorit, Bina Gashi në Sërgashit, pastaj ka qenë Xhem Gashi në brigadin 124 Gani Paçarizi, kum pas ndryshëm. Mirë po, unë i sistemum, kom qenë në vijën institucionale të Ministria e Mbrojtjes Republika e Kosovës, që kemi llogarit me kushtetutën e Kaçanikut edhe si republikë, po, si shtet. Po, unë me që ke qenë vijë institucionaliste, ai hedhi akuza të rënda ndaj ndaj ish kryeministrit të Republikës Bujar Bukushit. Kush? Musa më herët. Po Tash Musa i ka mendimet e veta. Po ju çka mendoni për ato? Për punën që e ka bo, do me thonë, aq sa e ka bo, se edhe shtetet ku janë funksionale, nuk mujnë me dhonë maksimumin, se në luftë nuk shkon gjithçka mirë. Lufta i ka edhe anët pozitive dhe negative. E, mendoj që ka punu e mjaft edhe janë organet tjera nëse ai diçka ka asi cilat duhen me analizu e punën e tina, unë s'jam analizus i asaj fushe. Mirë po, na nuk e kemi kundërshtu as si komandant Azem Sylën. Ato fërkimet e vogla çka kanë qenë, sene asu, ka pas, do me thonë, Po, une nuk jam gjetë në situata të palakmushme drejtpërsëdrejti me anëtarë të shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, përkundrazi prej fillimit e kum ditë që brenda territorit të Kosovës luftojmë me si Ushtri Çlirimtare e Kosovës, jo si Forcat e Armatosura të Republikës të Kosovës, na do ta Përforcojmë, forcojmë, do me thonë, Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Edhe s'kum pas problem, unë as në zonë Drenicës, as në zonë të Pashtrikut, as në zonën e Dukagjinit gjatë vitit 98, që kum marrë pjesë, as gjatë vitit 99, këto çka i ndëgjova prej Musës, nashta nuk janë për emision mi përmend, ka pas kësi gjona. Nuk po ja hedhi. Po ky ka dhe ma trauma, a keni që që ky burrë ka po, desh me, me vra një ushtar për një kep, edhe ta na hutë më vra mu në emision. Sinqerisht, që që ky burrë. E, unë, unë s'kom pas qëllim me vra kërkan. Si, kishin dalë të reja, të komplet sonte. Kishin dalë të reja. Ani tash. Një tonë. Shumë i keq ja. Që është... Tash po merret që ma vetë burrë Ato e din tonë, po ajo ka qenë... Ajo ka qenë... Ajo kon një provokim, ju, ai s'ka dash me bo provokim, ai shkurt të trup u munu me tregu të vërtetën, si nuk kena kep sa ushtari është, ka pas kërkesa shumë, aty kanë mujtë me konë 20 copa, po e, momenti jam, o konë si zotë më vizlëshin për diçka tjetër, e ai nuk ma dha, ai shkon trem, qërimi, po thonë gjallë edhe gëzona për ta, po se kum taku më kurrë, Ja kum ma vit kallashin. Mos zil pa kep ka Prishtinë. Ja kum ma vit kallashin. Po nuk u frigu ai, thash ama kepën s'ma jep, këtë tash s'po du me përsërit. Pa mu shtu në emision e kon të vra për dy kep. Ja, mos më kujto. Nuk jam kon të të vra, po ti je provokues. Jo, s'jam pro ti gleta treja. Unë kum nxjerr armën me tregu se ti me mu nuk më lun, se zakonisht je kalun me njerëz. Po. Je kalun, se une, une, a ma bone pyetjen përmes meje në se më nuve, komandant, po. kërkoj falje se po ta përmenem, po tek e funit, në se vlla se i po. thirrët, po Kobra, krejt ato kanë përfundu, po shumë respekt. S'ka lidhe une se shka rrëfe. Çka ki me dhonë një mesazh për fund mu, se jemi minutat e fundit shumë shpejt kanë shku? Mu po më vjen mirë se po vjen funi, e, mesazh. Po. Kisha më konë ma i lumturi në botë, më konë që më hekin mu prej veterani krejt, veç me i pastru krejt listat e veteran, me hek krejt jerë. Edhe invalid rrejshëm, se invalid rrejshëm me hek është krenari kumbi, mm. është me pune e parë, që ju duf me bo, është duf mas milion mu bo invalid njerëz se s'ka gjo ma gjëna, unë i kum pa trunë të shokëve në gjyks në kanë metë. S'ka gjo ma gjëna kanë, a di që të më hanë me derë gjak, nuk je ka dina po mund të nalë kush gjakën, je të e dhonë jetën, të e dasht atë dhem, të të metë marak, se atje ka pas dhënu me motra tona, të ka pas të masakru me ka pas të kesh përdorin çdo njeri që ka hecë kom. Ka qenë të merë, Kosova thatë konë metë. Duhet mesazhi më i mirë me i pastru jo listat po me i hek krejt ta flliqona. Këta nuk i bojnë njëra të dheut. Këta nuk ma shumë janë të frigu qëta që i kanë bon, se ata s'kanë pas faj, se kush kish guxu më ardhë te une, mu ka ndodhë, më kanë thonë, mu se ki 10.000 euro pënëm. A e din se ju kontro me mytën ato? Nuk, nuk guxon kërkush me kesh përdor luftën edhe gjakun e luftëtarëve të vërtet. Ku ke ni bre, e, ku ke ni ti 20.000 femna dhënu me i kem? Ku ke ni ti 20.000 invalid, po çfarë luftët hamamit bom me 20.000 invalid, pa ajo normal me këta, ej. Ku, ka, ku ke ni në botë, invalidi s'ka drejt me punu, so smut, invalidi thonë. Invalidit i ka thonë drejt me punu, për mi morë këta ka dy rroga. Të ka zënë se janë hajna, po këta janë hajna edhe në parlament kofshin invalid, se janë të marrë umë rrenca. Po edhe në polici në koftë hajnë rrencër, se ka, po ka drejt me punu ai polic, se po ka drejt invalid, ai nuk mund ta arreston dikon. Se invalid i thonë. Invalid, veteran, po. ku mbarë mi shumë në këtë aspektin, se tash ma shumë më bo invalidët rrezikshëm, se luftë ku i në konë atëherë me sebin. Se po. invalidi ose veterani i rrejshëm, ose po. shumë i rrezikshëm për mu. Komandant Kubra, faleminderit shumë Musë. Një mesazh për fund? Mesazh si kërkesë, si analizë kështu. Po. Gjithë ata që e kanë keqpërdorur ushtrinë çlirimtare të Kosovës, edhe ata cilët e injorojnë dhe e nënçmojnë pas luftës. Duhen të jenë ma të kujdesshëm, se ne jemi shqiptarë si kënej, si në Shqipëri, se mundet me ndodhë një vit 97, ku atëherë të dalin dhe ballë për ballë të na nënçmojnë edhe të na keqpërdorin. A për këta që kanë keqpërdor edhe kanë qenë kuadër të UÇK-së vërtet, me detyra caktume dhe janë bo profiter, ma mirë nëse ndodhë diçka si në vitin 97, t'i marrin paketat edhe të hecin, Edhe mos qofin ondra asnjë familje tjetër përpos një familjes që është familje legjendare, një epope është, Ajo është e Jasharajve. Adem Jashari është ai cili është komandant legjendar, s'mundet me dalë i dyti as në Marec, as në Dukagjin, as kun tjetër. Bravo, faleminderit shumë. Shumë Faleminderit komandant Kubra, faleminderit shumë që ishe me neve sonte, faleminderit Mus. Faleminderit shumë. Faleminderit shikuesit, ju themi faleminderit që na ndjekët, shkojmë me pjesën e dytë të emisionit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.